lexova dhe shkrimin tuaj. Vërtet ju duk një mbret Edi Rama në kongres ku foli në fund për balë socialistve, për balë edhe pushtetit që ka, sepse është në mandatin e tret. Në fakt që pas fitores prillit 21-shit, ku ishe në fitore vështirëse, në disa qarqe u diskutua mandati për një grusht votash, praktikisht Rama e ka sigurt situash fitoren e ti të ardhshme, në lidhje me kundështarët të cilët janë coptuar në disa copa dhe që nuk përbëjnë asnjë lloj kërcënimi elektoral për të. Dhe me këtë kongres që pam, si thua, ai ja u bëri qartë edhe pjesëtarëve të kongresit dhe të gjithë njerëzve që ka rrotull në Partinë Socialiste, se ai është praktikisht mbret, qoftë për Partinë Socialiste, qoftë për Shqipërinë. Pra, ndryshe nga George Washingtoni, i cili dha dorëheqjen kur e pa që nuk kishte rival real për ta rivalizuar në luftën për pushtet, ai u utoroi gjithë nga pushteti. Ndërsa Rama nga ana tjetër duket se do të vazhdojë. Megjithëse nuk ka, ai praktikisht nuk ka më rival. Për partinë brenda nuk diskutohet, po edhe kundërshtarët politikë të tij janë ndarë në 3-4 copa që nuk përbëjnë një rrezik elektoral. Pra, brenda Partisë Socialiste, pavarësisht se publikisht nuk është se flitet, por në Rogoz flitet për disa grupime, janë, le themi, të parrezikshme këto përballë kryeministrit dhe kreut të Partisë Socialiste. Sot ka pasur edhe një mbledhje grupi, flitet se ka folur me tone të ashpra ndaj deputetëve. Jo, ndryshimet kanë bënë vetëm me oborrin rreth tij, po nuk bëhet fjalë për një garë brënda Partisë Socialiste. Doon, Edi Rama brënda Partisë Socialiste është absolut, edhe më shumë sa që është absolut në hartën elektorale të Shqipërisë. Duke par sjellje, duke par forcën në elektorat që ka sot, ju mendoni se Edi Rama, ndryshe nga George Washingtoni, nuk është se ka ndërmend, le të themi, të tërhiqet? Gjasat janë që paktën duke gjykuar dhe nga slogani i kongresit partis, PSO 2030, duket që dhe në 2030 ai e ka ndarë mendjen që do jetë në kryet kësaj partie, në kryet kësaj qeverie, dhe vetëm Spaku ose Zoti mund ta pengojë dhe në 2030. Thonë për shëmull, e marim si metafor, që pushtetet me prej shumë vitesh, nuk është se rëzojnë nga jashtë, rëzojnë nga brënda. E shikoni që i vetëmi rivalitet apo rrezik që mund të ketë si kryetari i Partisë Socialiste Rama, edhe pse është i suksesshëm, duhet të pranojmë sepse qeverisë në mandat tret, është vetëm nga brënda dhe jo nga jashtë, duke parë situatën tek opozita? Letë me pjesën e opozitës fillimisht. Bazuar në sondazhin e fundit që kam bërë para një muaj në Report TV, më rezultoi që po zhvilloheshin zgjedhjet para një muaj, Partia Socialiste bashkë me aleatën e saj PSD-n mund merrnin 84 deri në 89 mandate. Pra, nuk diskutohet më a do fitoj 71 siç u diskutua para 2 vjetëve, po diskutohet a do marri mbi 84. Pra, nga pikpamja e rivalëve të vetë, duket që s'ka garë, sepse ata janë coptuar në 3-4 pjesë dhe edhe të gjithë bashkë si kur t'ishin, prapë do ishin shumë brapa. Brënda partisë, kuptohet që nuk ka shenja rivalitetin dhe ajti. Nuk jetë rivalitet brënda për brënda një ministër me një kryetar bashkie, një drejtues partie me një drejtues tjetër, kush është më afër Edi Ramës, po vetë Edi Rama është shumë lart. Janë 10 vende bosh nga Edi Rama tek njerëzit që janë poshtë. Ndërkohë Zaloshja, sot në fakt përkujtohet themelimi i Partisë Demokratike dhe sot do të jenë të ndarë. Ju keni qenë një ndër themelusit, një ndër të parë të krijimit të kësaj force politike. Si e shikon? Vetëm Berisha ka ngelur. Vetëm Berisha, të gjithë.
nga ne që kemi firmosur themelimin e Partisë Demokratike atë 11 dhjetor para 33 vjetësh, vetëm Berisha ka ngelur aktiv në politik. Ne tjerët, se cili dikush ka parë punë e vetë, dikush është përjashtuar nga PD-ja, dikush ka vdekur në dje pas. Si e shikoni sot këtë ditë? Do të kemi edhe festat të ndryshme, le themi, të opozitës. Vetë fakti që do festohet nga disa grupime, tregon qartë se sa e përqarë është kjo opozitë. Paktën deri para 3 vjetësh, kur bëhej festa e PD-s, e themelimit të PD-s, ishin mbledhëshin gjithë pavarësisht se një pjesë ishin përjashtuar ashtu, po të paktën bëhej një festë. Tani vetëm sot kemi 3 festa të ndryshme. A është situata më e keqe kjo për Partinë Demokratike që pas 97-s, edhe pse u krijua më vonë, mos gaboj pas 97-s, 2000-2001, nëse zgaboj PDR-ja Genspollës. Kjo është, gjë, nga pamja partijake, po flas, kjo është pa diskutim situata më vështirë. Se, nga pikpamja elektorale, PD-ja pati një vit vështirë në 97, sepse poshtë lumit shkumbin nuk mund bënd të fushat, po shumë dhe kishtë të vështirë të garon të elektoralisht në jukë Shqipërisë. Por si do qo, vetë si parti, dje që ishe partia demokratike dhe shumica dërmuese e elektoratit të djathtë e mbështeste ato. Ka pasur fraksione, ka filluar që në 92-shin, fakt që me aleancën demokratike, po ka pasur, po thuaj se 1450 ka pasur fraksione që janë shkëputur, po kanë qenë fraksione që nuk kanë pasur një peshë elektorale dhe nuk kanë ndikuar shumë tek pesha e vetë PD-s. Ndërsa kjo ndarje e fundit që ka filluar në fakt që nga 9 shtatori i 21-shit, ajo ndarje aty ishe ndarje shumë, ishe një fraktur e pari parushme dhe që po vazhdojnë edhe sot tjetë një fraktur e pari parushme. Sepse ka ullu shpresat qoft tek ata që vazhdojnë të mbështesin Berishën, qoft ata që mbështesin Bashën apo që mbështesin Bardhën. Pra si tu është kemi një fraktur të rëndë. Më përpara mund, qoftë do vazhdojmë me metaforën e frakturës, mund kishim fraktur të një dore, fraktur të një këmbë, në fakt sot duar e këmbë bashkë. Të gjithë trupit të dhe. Zalosha, se ju më përmëndën në 97-ën, që është vërtet që në jug nuk hynë të dotë, por edhe pse paralelizmi ndoshta nuk shëndronë, por sot edhe pse në veri ka pasur bastionet, disa nuk i ka më sot Partia Demokratike. Kujtojmë Shkodrën. Si që tash, nga pikpamja elektorale të paktën, atër PD-ja ishe konkuruse, pavarësisht se nuk shkon të dot fizikisht bëndë të fushat, sepse ishe pëthuaj se gjëndje lufte civile. Por sot, kure ka mundësi të shkoj fizikisht, të zhvilloj aktivitet, nuk ka më forcë elektorale si parti më, jo pa mundësi fizike për të shkuar në Shkodrë, mund të shkojnë në Shkodrë, mund të shkojnë Puk, mund të shkojnë kudo, në jug, në veri, kudo mund të shkojnë për të bërë fushat. Puna është se fushata e saj nuk ka më atë forcë elektorale për të thithur vota. Sepse e ka të keqen brënda tani, nuk e ka nga rivali për balë. Ndërko, do edhe dy pyetje, po më sakt duke qenë që pas pak do të mbahet një seancë për Fredi Bejlerin. Gjithmonë më shumë Athina duket se po i vendos kushte Shqipërisë për sa i përket çështjes së Fredi Bejlerit. A është një ndryshim kjo në punët e brendshme për integrimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian? Jo. Greqia është pjesëtare e Bashkimit Evropian dhe ka drejt veto si çdo vend tjetër i Bashkimit Evropian. Dhe ne kemi parë në fakt që vetoja është përdorë, Greqia ka përdorë veton për Maqedoninë për dekada, për çështjen e emrit të Maqedonisë. Bulgaria është munduar ta përdorë veton në lidhje me futjen e gjuhës bullgare si gjuhë kombëtare në Maqedoninë, si një nga gjuhët kombëtare në Maqedoninë. Herë pas here kemi pas raste kur
vendet caktuara kanë vend veto për çështje që ato qëhen shumë të rëndësishme. Kuptohet që Grecia këtë pengesë që po mundohet i bësh Shqipërisë tani në lidhje me çështjen Berlerë, nuk e shes si një çështje të ngushtë interesi kombëtar të Greqisë, po mundohet ta shesë si një çështje që ka të bëjë me drejtat e njerëzit që si thua prekin të drejtat themelore të Bashkimit Evropian, jo thjesht interesat e Greqisë më i marë. Kuptohet që nga ana tjetër, qeveria shqiptare thotë që kjo nuk është çështje e ekzekutivit shqiptar, kjo është çështje e drejtësisë shqiptare, do ndiqet rruga që parashikon e drejta juridike. Pra, pavarësisht se si paraqiten nga të dyja palët, në fund fundit kjo është një luftë diplomatike dhe varet se si vendet e rëndësishme të Bashkimit Evropian, si Gjermania, Franca, e ndonjë vend tjetër, dashamirës, Italia padyshim, se çfarë trysnie do të ushtrojnë Greqisë që ajo mos ta përdori forcën e vetës. Sepse përdorja e forcës vetës për një çështje të tillë si çështja Beleri do krijonte një frakturë që nuk është e pëlqyeshme për rrjedhën strategjike që po merr Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian tani po mundohet zgjerohet për të kundërvën agresionit rus ndaj Europës. Kështu që e shikoni si në fund fundit do kemi një përplasje jo publike, po ndoshta pas kuintave në Bruxelles, ku Gjermania, Italia, Franca ndoshta do arrin të ushtrojnë trysninë mjaftueshme që Greqia të rriqet nga vendosja e vetës. E qartë. Zalosha, unë të falenderoj për këtë analizë, ditë mbarë ishe kënaqësi. Gjithashtu kënaqësi. Falenderit. Ishi me Eduard Zaloshin. Mirë, ne do të ndalemi tani në të tjera zhvillime.